në objektet e komunave veriore. Ne nuk duhet të bim në agendat e askujt tjetër që të as të përmendim dhunë. Ne duhet të bëjmë gjitha përgatitjet për çkado që është e nevojshme në mënyrë që të ofrohet siguri qytetarëve, asambleistëve, kryetarëve të zgjedhur. Nuk ka arsye për të përdorur dhuna. Gjithsesi, ne kemi një policinë e cila është mjaft profesionale dhe e cila nuk ka qëllim përdorimin e dhunës. Ata që kanë pasur qëllim përdorimin e dhunës janë të tjerët, dhe ata po vazhdojnë përmes strukturave tyre ilegale deri tek organizimet e tipit Wagnerian që të sulmojnë ndoshta edhe qytetarët e pafajshëm, qoftë komuniteti të tyre, por ne këtë do ta luftojmë përmes mjeteve që i garanton ligji dhe kushtetuta. Sigurisht që qytetarët e pranojnë me mjaft normalitet këtë çështje. Kemi informata që qytetarët edhe ata sërb kanë pasur vullnet e dëshirë për të marrë pjesë në këtë proces zgjedhor, por kanë qenë të shantazhuar e kërcënuar nga strukturat paralele apo edhe kriminale të quajmë atje. Si do qoftë, është me rëndësi që kjo çështje e betimit dhe vendit është e rregulluar me ligj. Meqense është e tillë, unë më shumë flas për atë çka është e përbashkëta e gjithë qytetarëve atje. Komuna si e tillë është e përbashkëta e gjithëve që kanë për synim të realizojnë interes, gjithë qytetarëve që kanë për synim të realizojnë interesat të tyre politike, ekonomike edhe të tjera, organizime të Po, natyrshme. pothuaj se jemi në fund të bisedës, mirë po është edhe një deklaratë tjetër e emisarit pro-europian Lajçak, i cili thotë që mes Kosovës dhe Serbisë mund të ketë normalizim dhe ose konflikt. Si e keni parë ju këtë deklaratë të tij të dhënë së fundmi gjatë vizitës që ai kishte në pjesën veriore të vendit? Realisht, ne jemi një vend që ka dalë para 23 vite, ka dalë nga lufta, e dim çka është lufta, edhe pse dikush mund këtë mund ta quaj konflikt. Ne jemi të interesuar që të kemi fëqinësi të mirë me secilin, po ashtu edhe me fëqinin ton verior. Duke qenë se kemi vullnet të tillë, jemi të interesuar që përmes procesit të dialogut të normalizojmë marrëdhëniet. Marrëdhëniet me Republikën e Serbisë nuk janë normale. Prandaj ka bisedime që udhëhiqen dhe ka një marrëveshje e cila i ka pasur dy takime kryesore atë të 27 shkurtit dhe 18 marsit. Pavarësisht që pala serbe del edhe thotë se këtu nuk ka ne respektojmë aq sa dëshirojmë nga marrëveshja, kjo çështje nuk është e tillë, sepse në takimin e 18 marsit është sqaruar plotësisht çështja që një marrëveshje e cila duhet të respektohet e tansin, në tansinë e vet. Njëri nuk mund ta përjashtoj respektimin e nenit tjetër dhe asnjëra nga palët nuk ka të drejtë që të respektoj disa nga nenet e të mos respektoj të tjerat. Ne jemi të përkushtuar që të zbatojmë marrëveshjen në tansinë e saj dhe për këtë çështje bëjmë hapat e nevojshëm të domosdoshëm dhe atë më profesional përmes ekipeve Po, tona që Kosova vazhdimisht është duke thënë që do ta zbatojë pra këtë marrëveshje, mirë po në fakt mbetet problemi tek zbatueshmëria nga ana e Serbisë. Besoni që bashkësia ndërkombëtare më në fund ka presionin e mjaftueshëm dhe detyrimin ndaj Serbisë që ta zbatojë edhe këtë marrëveshje? Bashkësia ndërkombëtare është ajo që e vlerëson vetë se ku duhet ta bëj presionin. Megjithatë, ne mund të themi dhe e konfirmojmë që konsiderojmë që presioni në drejtim